Kampioni aktual i vendit FC Shkupi në ndeshjen e fundit të rrethit të parë zhvillon takimet të rëndësishëm të sezonit vjeçtor pasi takohet me liderin e tabelës, Struga Trimlum, që akoma nuk ka pasuar asnjë humbje. Futbollisti Besir Demiri për Klan Maqioni tha se dy ekipet po japin më të mirën e tyre dhe le të fiton më i miri. Po vjen mirë pasi që jemi dy ekipe shqiptare që jemi në të vendet e para dhe Shkupi si ish kampion, domethënë kampioni fundit i vendit dhe Struga si lider. Vjen mirë që është një derbi shumë i kohë të fundit, shumë gjithë fansa domethënë e presin këtë derbi dhe shpresoj që të bëjmë një ndeshje shumë të mirë si ne ashtu edhe Struga dhe të fitojë më i miri. Shpresoj që të ketë shumë tifoz dhe të jenë sa më korrekt dhe ekipi më i mirë ta fitojë ndeshjen, shpresoj që atë ditë ta fitojë futbolli. Nga ana tjetër, Struga Trimlum në 9 ndeshje, 8 fitore dhe një barazim, futbollisti Art Kasami shpreson se rrethin e parë do ta përfundojnë pa humbje. Kemi përkundështar kampionin e sezonit të kaluar, ekipin e FC Shkupit, një kundështar mjaft kualitativ, por edhe ne si ekip kemi punuar dhe kemi pasur mjaftueshëm kohë të përgatitemi për këtë ndeshje dhe e dim se sa e rëndësishme është për ne, kështu që si çdo herë do të futemi në fushë, do të luftojmë për pikët maksimale. Një ndeshje tjetër mjaft e rëndësishme dhe mjaft tërheqëse është sfida mes Rabotniçkit dhe Shkëndijës, që do të zhvillohet në arenën Todor Proeski. Si romantikët ashtu edhe kuqezin në këtë pjesë të kampionatit më të suksesshëm, janë cilësi si mysafir dhe si vendës. Andaj mund të pritet edhe triumfi pesë ekipi që drejtohet nga Qatip Osmani. Në tre takimet e tjera takohen Maqedonia Gjorgje Petrov Skopje, Pobeda Akademia Pandev dhe Breda Alnica Sileksi. Tikfeshi është i lirë.